Përshëndetje në zonës, sot në Londën e Gjuhës dhe marrim mësimin, zgjellëm foljen në kohën e ardhme. Në fund të orës, ju do të dini, të zgjelloni foljet e rregullta në kohën e ardhme të mënyrës dëftore, duke dalluar mbaresat që marrin ato gjatë zgjellimit. Do dalloni fjali e tekste foljet në kohën e ardhme duke përcaktuar vetën dhe numrin e tyre. Do të përshtatni foljen në kohën e ardhme me përemrin betur në fjali. Atëherë, si fillim kujtojmë së bashku, kemi mësuar se foljet janë fjalë që tregojnë veprime. Këto veprime ndodhin në kohë të ndryshme. Atëherë, kur veprimi ndodh tani në çastin që flasim, themi është në kohën e tashme. Folja luaj në kohën e tashme bën unë luaj. Foljet i kemi edhe në kohën e shkuar. Në kohën e shkuar e kemi ndarë në dy kohë, koha e pa kryer dhe koha e kryer e thjesht. Koha e pa kryer bën unë luaja, pra tregon një veprim të së shkuarës, por që nuk ka përfunduar, pra ndaj që dhe e pa kryer, unë luaja. Nërsa në të kryerën e thjesht, tregon një veprim që i përket të shkuarës, por që ka përfunduar, pra ndaj që dhe e kryer dhe folja luaj bën unë luajta. Sot të të mësojmë të zgjedhojmë folje në kohën e ardhme. Folja në kohën e ardhme, për unë do të luaj. Po që fa tregën folja në kohën e ardhme? Që kuptojmë pra me kohën e ardhme? Folja në kohën e ardhme tregën një veprim që pritet të ndodhi në të ardhmen, pra ende nuk ka ndodhur, për do të ndodhi më vonë. Për para, gjithmonë ban pjesën do të. Pra mos harroni, pjesa do të janë pjesë të foljes në kohën e ardhme. Kemi thonë që foljet i ndajmë në tre zgjedhime. Foljet të zgjedhimit parë që mbarojnë me jë në kohën e tashme ditën e parë, foljet të zgjedhimit dy që mbarojnë me pashtinglorën dhe foljet të zgjedhimit të tre që mbarojnë me zanorën. Ne do provojmë të zgjedhojmë nga një folje të secilit të zgjedhim në kohën e ardhme. Shikoni me kujdes mbaresat që marrin foljet e zgjedhimit të parë në kohën e ardhme, të zgjedhimit të dytë dhe të zgjedhimit të tretë. Lexojini me kujdes, bëjni krahasime dhe dallime me kohën e tashme, me kohën e pakryer dhe me kohën e kryer të thjeshtë. Pasi të keni lexuar dhe bërë këto krahasime të kohëve të foljes, do ju sugjeroja të punoni me librin. Mësimi është në faqen 150. Zgjedhojmë foljen në kohën e ardhme. Lexoni edhe një herë rubrikën kujtoj. Themi pra folja në kohën e ardhme tregon një veprim që pritet të ndodhë në të ardhmen. Pra më vonë, ajo ka gjithmonë përpara pjesa do të. Pra mos harroni, kur nënvizoni foljet në kohën e ardhme, duhet nënvizoni edhe pjesa do të. Lexoni foljet për të tre zgjedhimet dhe vërini me kujdes mbaresat, ndryshimet që pson folja kur kalon nga njëra vetë tek tjetra. Pastaj punoni me ushtrimet. Në ushtrimin e parë do lexoni me kujdes kërkesën, do lexoni fjalin pyetëse dhe do ktheni përgjigje. Cilat ushtrime do të punosh në matematikë? Përgjigja mund të ishte: në matematikë do të punoj ushtrime me thyesa. Pastaj nënvizoni foljen në të dyja fjalit dhe ekzistuesën dhe atë që shkruani ju. Pra do nënvizoni foljen do të punosh dhe do të punoj. Kështu vazhdoni me dy fjalit e tjera. Në ushtrimin 2, plotso fjalit e më poshtë me foljen e duhur. Zgjidhni foljen e duhur që është në klapa për të plotsuar fjalin që ajo të ketë kuptim. Ne do të mësojmë, apo do të mësojmë së bashku këtë muaj? Atër fjalia ka kuptim që themi: ne do të mësojmë së bashku këtë muaj. Vazhdoni me fjalit e tjera. Në ushtrimin 3, ktheni foljet e fjalive të mposhme në kohën e ardhme. Unë shkoj në qendrën sportive 2 herë në javë. Dalloni foljen, pra folja shkoj, dhe ju do ta ktheni dhe shkruani fjalin duke kthyer foljen në kohën e ardhme. Pra do thoni: unë do të shkoj në qendrën sportive 2 herë në javë. Vazhdoni me fjalit e tjera. Në ushtrimin 4 do formoni fjali. Këtë ushtrim do e punoni në fletore si detyrë shtëpie.
veç kohës së ardhme, ju do formoni fjali me këtë folje dhe në kohën e tashme, të pakryer dhe të kryer të thjesht. Pra gjithsej do formoni 12 fjali. Pasi të formoni fjali, nënvizoni fjali në fjali çdo folje. Pra nënvizoni foljet në mënyrë që të dallohet folja në fjali. Punë të mbarë, miru pafshim.